Sherif Terziu është 90 vjeç. Ai gëzon shëndet të plot, por tregon se ka qenë një tim dhe përgjatë gjithë jetës së tij është marrë me blikëtori. 90 vjeçari nuk ndalet vetëm tek historia e jetës së tij, por edhe e fshatit Mirak të Librazhdit, një fshat i cili ka marrë emrin e dy të rinjve, të cilët u dashuruan, por historia e tyre nuk u pranua nga të afërmit dhe u dobuan nga fshati ku ata jetonin. Mirak sot mban emrin e dy të dashuruarve. Ndjekim materialin. E gjithë jeta i ka kaluar me sfidash dhe vështirësish të shumta, por duke se ditët e pleqëris i ka kaluar të qeta. Ky është Sherif Terziu, nga fshati Mirak i Librazhdit dhe gëzon 90 vite jetë. Tregon se është rritur jetim, pa përjetuar dashurinë e prindërve dhe ngrohtësinë e familjes. Fatkeqësinë ja letësoi një grua në fshat, e cila u kujdes për të derisa u rrit. I plakët me, ka pa gjithë hava. Aja për ka majtë se kështë një djallë vetë, më qenë moshë jë mund, sot. Aja për ka rritë. Që në ona, i javrim da, aja për rriti. Një ke u partova. Bërë në rështit, nga jo, aja më shepej. Unë, plas të tjeri, më si të sheri këtu, nuk i që për krajë ka tjerë. U rrita, më shkollë së më qunë. Edhe në shkollë, nuk më qunë. Pavashqip se unë, me vjedhje, ka pa shkollën, me vjedhje vetë, me shokët, me tjere dhe tjere. Po, me mënimë të bërë, vujtje, me pasja. Sot, një në zikur më mirë se shumë, pa njëri që thot, sot, një më keq atë të vaqë, pse? Edhe kalamajt e vetë, ka pare për të, unë për në 20 vjeshtë, s'di i pëse leku. Se s'kishim. Bakti kishe, por që dhe bakti e bakti, ko e që e që në pazarës, s'i bletë i ri. Gjithë jetën më pas është marrë me blektori. Unë gjithë kohës ti me qenë vëngri e djetë, jo marrë gjithë mund në bakti. Ku i gullosit baktit? Baktit në teritorin e Mirakës. Kur ndale dhe krason kohë që ka jetuar, të sot me në cilëson më të mirë, përshka këse njerëzit kanë lirin të shprehen dhe lëvizin lirëshëm. Po sot, ojnë gjonë si sot, po përshë lirë. Ku të kjo shkojnë? Atere, dhe pyqe brigadieri, pyqe i tjetë, se martohaj e dhe ajtë, pyqe i burri, po pyqe brigadieri, dhe dhe filan vete bërë, filan vete bërë, po, po se qenë shumë vjetë, kalem shumë mirë, edhe e kupativa. Pak, pak, po dhine të kanë dalë gjithë njështë me pension. Në gjithë këto vite jetë, momente veçantë kujton udhëtimin në Mekë. Jo se të lëmë dërve të ndime, po kam që një bisimtare si vetë, po jo si e po së një në shokët. Je i malë më kolektiv që. Në malë, si në mos në malë. E do shimë gjithmonë, pas të ti punë, jo shumë, se atë përnoj, zdo dojë tërture, po he, pëndoshke. Me vendin ku ka kaluar jetën është shumë i lidhur. Tregon se emrin fshati e mori nga dy të dashuruar me njëri tjetrin. Lidhja hasi në kundërshtim të familjarëve duke i detyruar të rinj të braktisin fshatin dhe të jetojnë për shumë kohë në një shpellë. Do të dashurojmë, më shoj mirë pas ditës të jemi. Edhe u dashuruar, edhe në Mirak, në një jetë me Mirak, mirë pas sot ka puna. Më mirë për arsye se dashuroj me shoj e jep çe kushon. Ai kur ai se një se kushon. Po në pilon e o shërif, po shërif, po këmëshon shërifi. Gotat, si të matë në fshat, ka qërë shumë rëtik, ka qërë shumë keqë. Dhe s'mori që gotat, dhe më rëtiko hajnë e pëtiste, nga Maraku, se dhe jeton në me ta. Gojdhëna si këto shërifi ka dëgjuar shumë dhe në këto ditë të pleqërisë si ndanë me një për dhe mbesa, gjithashtu dhe me miqë që e vizitojnë shpesh.